Ale ty, co to zepchnąć? Cię trasaty. Olha, vou prender, tava de foto. Thank you.
Kujtesa jon është freskët për masakrën e Reçakut edhe 20 vjet pasaj. Pamjet ishin aq të tmerrshme sa që ne tronditemi prej tyre edhe sot e kësaj dite. Drejtësia është aq e vonuar sa që ajo ende nuk ka filluar. Nuk është gjykuar e dënuar asnjë polic apo ushtarak serb për këtë krim të pashembullt. Me 10 qershor të vitit 2005, bashkë me banorët e fshatit Reçak dhe me familjarët e martirëve, e patëm vënë përballë unmikut një qarshaf me emrat e 20 kriminalëve serb, të cilët ishin ekzekutor të shqiptarëve në Reçak me 15 janar të vitit 1999. Edhe sot e kësaj dite, as drejtësia vendore, as ajo ndërkombëtare nuk kanë vepruar për t'i vënë prapa grilave ata kriminal të cilët goditën në mënyrë mizore popullsinë civile të pambrojtur e të parmatosur. Masakra e Reçakut e ndërgjegjësoj opinionin publik ndërkombëtar dhe diplomacinë botërore që të ndërhyjë NATO-ja kundër Jugosllavisë së Miloševićit, duke e kuptuar të gjithë atë që ne e dinim ka herë, se Serbia e kupton vetëm gjuhën e saj, pra gjuhën e forcës. Sot, dy dekade më vonë, ne përulemi me respekt e me dhembje, por edhe me krenari për martirët dhe dëshmorët e kombit në përgjithësi, e posaçërisht për ata këtu në Reçak. Familjarët e të vrarëve janë po ashtu viktima, dhe çdo ditë që kalon është ditë e padrejtësisë për ta. Dëshmorëve dhe martirëve të kombit, si dhe familjeve të tyre, ne si qytetar, si politikan, si përfaqësues, si aktivist, ju kemi shumë borx. Lavdi gjithë dëshmorëve dhe martirëve të kombit shqiptar. Zoti Kurti, si e vlerëson gjykimin nga gjykata speciale të shqiptarëve të UÇK-s, ndërsa për Serbinë s'ka ende një gjykatë speciale? Gjykata speciale është e padrejtë, sepse është një etnike dhe sepse i dedikohet ekskluzivisht ushtrisë shërbimtare të Kosovës, e cila ka bërë luftë të drejtë. Ne kemi nevojë në Kosovë për gjykata normale që gjykojnë krimet e paqes, të korrupsionit e të krimit organizuar,
dhe nuk kemi nevoj për gjykata speciale të cilët merren enkas me UÇK-n. Serbia në vitin 2003 e ka formuar një gjykatë për krimet e luftës dhe për krimin e organizuar, mirë po për rreth 150.000 jo serb që janë vrarë në 4 luftrat në Jugosllavi, as 200 veta nuk i kanë shpier prapa grileve dhe një numër i madh tyre më pastaj janë liruar. Nga një Serbi e cila i ka në udhëheqje çetnikët, ne nuk mund të presim se do të ketë drejtësi për krimet e atyre çetnikëve. Janë gjykatët e Kosovës, është shteti i Kosovës, ai i cili familjeve të viktimave të gjenocidit e terrorit serb duhet t'ju dalë zot në përmjes drejtësisë ligjore e institucionale. Gjykata speciale, pra, gjithmonë ka qenë dhe do t'jetë e papranueshme për lëvizjen vetëvendosje dhe është për të ardhur keq, se ajo është instaluar edhe me ndihmën e shumë politikanëve shqiptarë, disa prej tyre naiv e disa dëshakeq. Ulni mikrofonat pak, ju lutna se shumë mirë njëtë. Atere, ndërum media, ndërum familjarë, pra të martirëve, të herojve që pushojnë në Çak, po dhe i gjithë popli Kosovës, gjithë lidi dashtë, sot është ditë respekti, ditë nderimi për të rëndë në Reçak, janë pra qytetarë të Kosovës, civil, familjarë, njerës që në shpite tyne, pra janë vëra njërën ma mizore, edhe rëndësia e nderimi të e përjeqme, pra një nderimi përjeqme është edhe me porosinë, atë porosi e dha ambasadori Walker, pra i tregoj botës se çka po ndodh me Kosovën, është ndjerë për gjithë ne, falenderoj gjithë qytetarët, gjithë ata që bojnë nderi me sot, e do t'i nderojmë përgjithsisht. Kryeministër, si e vlerëson procesin e gjykatës speciale, sot disa ishe prorë gjykohen, ndërsa për Serbi nuk ka ende një gjykatë speciale, duke parë gjithë këto masakra që ka bërë në Kosovë. Ne i kemë dhonë lëshimet tona lidhur me këtë temë në rrethana tjera, sot jemi në nderim të sakrificës tonë për rrugën tonë, deri këtu, deri në liri, mundi, gjaku, vujtjet e poplit tonë nuk kanë me hup, as nuk kanë me u gjbo, Kosova e 17 shkurtit, është e paprakshme.
Vish pak ti më para. Rush. E di da ini mirësinë. Na fi shtuj të gjirojmë, burim. A bo veç pak ma mropa.